një forcë ushtarake, një venit e... Gjusme në severisi kemi me dyshtë të cikë. Nuk është të ashtë kjo në të të të... Në falë, në falë, të për shtrojë që ashtë e doktrinë në Jo, në falë vetë një minutë, të ashtë shtrojë që ashtë ato që u përmenin jonë, jonë shtetë e mitësore. Na kena ambasador, për shamu, zoti Martin Berisha, është ambasador edhe financohet, financohet prej një shteti armitsor që shosë Sërbia. Do të qka qua një financim një në këtë rast? Në qenë do të te me pas firmë, me konë konsulent, e një firmë në Sërbi, edhe me mi marë një milion e 600.000, aso i ka shprazaj kesh, i, i ka shprazaj dhe padhon logari i ka quhe. Dhe kjo pun me vazhdu kështu, unë nuk, nuk di që farë shpjegimi me dhonë. Dhe ti merë pare pe një në, shtetit po, armitsor, një shtet që pretendon me të pushtu një shtetë që të ka rëthu me ushtri, një shtetë që dërgon të ti një si diverzante, dhe ti e ke ambasador një njëri, i cili financot, merë pare, punon për një për atë shtetë. Për që amun e shpigua... Të përshë një si të dushim në këtë rast ambasadorin. Po të është a i merë pare, a i është vërtetu, është vërtetu që a i merë në konto ti rjedhin Pe, që, që shka thonë kërëministri, për djallit Trankovicit. Por e për rrjedhen prej djallit Trankovicit. Filiale e Slovenis, po thonë. Po tash, Sorry. po tash, ashtë, uh, profa i përmeni, i përmeni me metodat e mbyllona dhe të hapura shërbimeve. Tash është kërkush nuk del me kalëzu e asë një shërbim që, që të parë pja që e adreatiku. Apo, apo, por... apo dëni ju të thani se ne kemi një ambasador që mund tjetë agenti i Sërbis? A mund tjetaj, a nuk mund tjetë, unë nuk përdu me thonë. Unë nuk përdu me thonë që a i merë parë një ambasador i Kosovës, merë para pej një shtetit armitsorë. Do thot, a i është zyrtari shtetit. Zyrtari shtetit. Tash si individ, si person fizik, e hap një firë, bon të rektim në Sërbin, o që është e jotja. Mirë po, si zyrtari shtetit, me të ardhë parët në konto, pej një shtetit armitsorë, kjo veç është pikpytje e madhe. Kurse problemi maj madhe në gjithë këto regione, pse na nuk përmoj me qenë për balë sërbis, është metoda doktrinare. Qka është metoda doktrinare? Ne nuk kemi arritë si Kosovë, apo si region, ti edukojmë, ti shkollojmë dhe të kemi lidhje, bashkëpunimi me gjitha institucionet të sigurisë në gjithë botë. Ne përshamu këna që me dhe thujmë, po, jemi Kosovë, e thamë më heret, përshamu që edhe në Balkan, është NATO, NATO naruneve, në arunive, në NATO po, në atë pikën e parë, na kur ju shpjegojmë studenta, ato në që në tarën e ajë mund tjetë zyrtar, policor, dore i thojnë se pikës parë është siguria juj, pasaj intervenimi. Dhe në të pikës parë e ko sigurin për ushtarët e vetë, ushtarak të vetë, njës